Një nga viktimat e urës Morandi në autostradën A10 të shëmbur në Gjenova të Italisë është Marius Dirë, 22 vjeç, me origjinë nga Shjaku, i cili në momente tragjike po udhëtonte me viktimin tjetër Edi Bokrina, 30 vjeç, nga Shkodra. Të dy ishin duke udhëtuar bashkë në punë kur ura që po rrëzoi zuri poshtë. Fatbard Marku, kushri i nënës së Mariusit, thotë se djali bashkë me familjen e tij kishin qenë me pushime në Shqipëri dhe vetëm 3 ditë para aksidentit fatal ata ishin larguar nga Shjaku. Është larguar me datën 10 gusht nga kjo derë këtu. Mariusi, drejt Gjenovës ku jetonte dhe punonte për vitesh. Mama dhe baba të Mariusi është vetëm 22 vjeç. Tani ka mbaruar të shkollën, ka punonte bashkë me mamën e vet. Kishte një imprezë që kishin punësuar dhe disa shqiptarë tjerë, gocë që ishte në fakultet. Aty ndodhi e keqja, në punën e vetë, të këqu materialet e vetë, bashkë me, unë nuk e kam njohë, djali mrekullueshëm, si që thotë, një shoqes vetë ngushtë, Edi Bukrina nga Shkodra, dhe ka qenë dhe në timan. Dy ditëzije janë përcaktuar në Gjenova, pas rënjes së urës Morandi në autostradën A10. Të dhënat e drejtanishme flasin për 39 viktima, ku me syrin janë konfirmuar dhe dy shqiptarë. Prokuroria e Gjenovës ka nisur hetimet kryesisht për vrasjet shumë fisht dhe tragjeditë shkaktuar si pasojë e neglizhencës.